këtu ku ndodhemi aktualisht dhe mendimin e kameramanit, kuptohet qartë që është kordoni siguris, ambulancat ndodhen, të paktën një gjë e mirë është që kapacitetet dhe burimet për të ardhur në ndihmë janë. Dhe siç po thoja, e gjithë godina që shihni me një strehë dhe një tend të madhe është një treg ushqimor që i ka shërbyer banorëve të zonës. Pa. Dhe që tashmë është shndërruar në një vend banim të përkohshëm të tyre. Aty brenda ka çadra të cilat po shërbejnë si le të themi stacione strehimi të përkohshme për banorët.